Ku moj klub? Kurkush. Ku ke pas klub? 6 vjetë, ku moj klub? Ku? Prishtinë. A ma që do? Kryesor, klubit kryesor. Po E pse i ke hek? 2006, 2007. Thonë, Allah, që punoj më me alkohol. Allah, më falë. A ke po forë shumë? Shumë. Shumë. A të ngu qenë kështu mafia të kësa? Baba, jo, te baba s'ka pi ujë, se baba i fort. A ka pas njerëz që të kanë kërcënuar në sonë? Që shumë mërë më kanë ardhë, po jo, ku i kom këthy me thash, ku i kom kanë ardhë, i kom këthy pa pi ujë. Po shë namazin që e fali. E tash këta që kanë diskoteka krejt na për Nuk e Kosovë. di, A janë qashtu? Nuk e apo? di. I fortit restin me kajtë. Veç më varet, a e gjonë venin. Unë, kur e kam për familje diçka, unë veç Allah ti mështet në vëlla, ma bashkujt Allah që të me dek, s'ka kush, edhe mi thonë ati u të dua i kam e mbro. E po merr vesh, qysh e ka shkru Allah? Unë është mi i këti. Po, unë e kom nalë veç për shkak, më thonë Allah të falem Allah, s'punoj më me alkohol. Se kom pi, po kom fitu prej saj. Po e ke shi tani diskotekën a që ke po? E Ja, e kom shit biznis. e kem shi, e kem shi? E kom shit E ke biznis. shi, e kush, a ka vazhdu e kush? Ka vazhdu një 3 vjet, tani e kam shit. E pse? Vlla, unë e kom majt një rrumbumbumi në 6 muj, tani ai e ka prish, ka marru banis në qendër. Sa Tani ba ishe ku mujt mujt, depon. parën mujt? Muj? Ja, afta. Tallë, 50-50 jam konë me ortakin të. Unë javën i kom pas çdo tani 3-4 mijë euro. A ver, 350 mijë euro i kom marrë që unë Londër për 5 vjet, për qikën të. 350 mijë euro. Weißt du, wie das, wie viel Kohle ist das? Zuti. E di që janë 350 mijë. Problema me Për sa i bërë në vjet? Gjermani. Prej 2000 deri në 2010. 10 vjet. Me njerëz. Babo, është një dallaver.